Pra, jemi në pikën e Kryetari PD-s të degën e Durrësit, një herë është deputet i këtij qarku, Ferdinant Xhaferraj, ka dhënë dorëheqje nga ky post. Burime pranë Partisë Demokratike konfirmojnë se në vend të tij, kryetari Basha ka komanduar Luan Hotin, i cili deri më tani mbante postin e sekretarit të degës. Ky vendim i Xhaferrajit vjen vetëm disa orë pasi një pjesë e kryesisë së degës së Durrësit lexuan emrat e më shumë se 70% të delegatëve, që kanë firmosur për thirrjen e Kuvendit Kombëtar në datën 11 dhjetor, duke dalë hapur në krah të liderit historik të demokratëve Sali Berisha. 60% e kryesisë së degës Durrës ka firmosur formularin për mbledhjen e kuvendit kombëtar me datë 11 dhjetor 2021, 75% e delegatëve gjithashtu kanë firmosur, pra saktësisht 207 delegat nga 275 në total. Pak ditë më parë në media u raportua se Ferdinand Xhaferraj, i cili deri tani kishte ndjekur linjën zyrtare të partisë, dështoi të realizonte një mbledhje të kryesisë së degës. Isha pa ardhur, kartë.